Ngone bre çka bojnë ta si Baton Haxhia me këto exit pollet, veç ngone mirë, se nashta dikujt i ka ike se ka pa këtë farë detaji, veç ngone veç pak. Qyre. Gjysë ore para 7 6:30, Po pra. 6:40 na ka ardhur një exit një, një statistikë Edhe exit mu poll që ka ka bërë që to është 7 Unë ka 43 një. 48.9. 48. Që ajtë njëjtët e kanë qitë 45 pas për, për 20 minuta. Ja, kjo s'është si po A e nit? Kjo ka ndodhur pramë në televizionin e ATV-s, te ai Laerte që e kamnin, te ai gazetari, edhe Laertit ja kanë çu, edhe këtina djalit, s'pe di emrin kush është ky, po ja kanë çu. Kriminelët që si Batoni, si Berati, si ai tjetri, si ai tjetri, që marrin pare prej Serbisë. Edhe këta far, me në me thonë, qenefat, prokurorët, që veç punën e vet nuk e kryn, e sheh shumë mirë në televizion këtë fakt, e shohin krejt, edhe nuk reagojnë. Në vend që me shku me marr telefonin e këtij djalit, me marr telefonin e atina Laertit që udhëheq emisionin, me tha bre që ata telefona aty kqyrëm cila kompani ti ka çu ato, se ata kanë numër, se me numër e ka çu. Edhe qysh ka mundësi që e njëjta kompani ja çon dikuna 48.9 Vetëvendosja mas gjysë ore ndryshon e ban 45%. A nuk është krim kjo? Edhe na populli jonë e durojmë qëta njerëz ton ditën me na fole, me na, me na rrejte, me, me, me na mush kryt me politik, si si Berat Buzhala, ai tjetri, ata laskuca tjerë, kejt me renqa si Baton Haxhiu, del se qysh, qysh ka mundësi që krejt me gabu. Se këta janë pagum prej Serbisë, se ai ja vçon lisin pe atjeshit dhe sa ka ndalë që kaq, zbritja 5, zbritja 10%. Edhe prokuror, gjykata s'livrit. Ku janë me dokument janë? Nuk a din s'ki nevojë me shku. Veç shkon në televizion ato, thoj Laerti, thoj me ep qat video që, që ta kanë çu. 30 minuta para orës 7. Edhe ai tregon se që kush ma ka çu. Sa e pranon vetë ai djali, me gojë thot, ma, 30 minuta para orës 7 ma kanë çu edhe që ku sot ku jena. Ama prokurorët nuk, nuk reagon asnjë, se qasi shkule janë, qasi muta janë, prokurorët, qasi hajna janë, qasi kriminele janë. Njerëz pagun prej Serbisë. Se me ka njeri normal që kryn detyrën e vet, ta kish shku në emision, pra me kish kap të dytë këta. Hajde, bjeri telefonat, ku i ki? Qysh, qysh gjykata, prokurorët e lajnë, këta hajna, këta laskuca, këta, këta shka janë nëpër televizione, që që 5 vjet, që 20 vjet terrorizojnë njerëzit me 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 tulifar akuza, tulifar rrena, tulifar çka s'ju bjen nër mend. Edhe hala kërkush nuk reagon shteti. Kjo nuk është normal, bu. Nuk është normal. Me kon hera parë falet se thot hajt bre njeri gabon. Që 20 herë të njëjtat sene janë të bon. Që 20 herë janë të bon të njëjtat sene. A një, një exit poll dhe kone 10 vjet e 20 vjet s'dal, po i ka kalua fati, tash e ka nis apet me dal ai. Ai, kujt, ai kur ja hoqke ka 25%, Se di që e ka emnin e farë, as po dua se emnin me dit atë ti farë lope, po unë po dyshoj që këta njerëz se janë qëllimshëm që me qëllim i bojnë të sene, nuk janë pahiri, se pahiri njeri gabon një herë, po jo 20 herë, 50 herë. Kanë çmend popullin burrë si ta dhejs televizorin del Batoni, del ai tjetri, Milaim Zeza, del ai tjetri. Me konë që del në Facebook kollaj, me burrë se veç ja baj bllok e kurrë s'më del. Qaj njeri që nuk don me m'ngu mu, Edhe mu më kqyr mu kollaj e ki o burrë, nuk e di pse mirresh me mu. Veç ma ban bllok edhe kapërceje. S'dal mo hiç kurrë përpara. Çka ki, edhe edhe une çdo njeri që mu nuk më pëlqen veç ja baj bllok. Ding, ja qes drynën ato, kurrë s'më del ai njeri. Nuk mirrna me atë njeri. Ama televizionin publik s'po muj me me bo bllok se televizioni publik është. Se në rrjetet sociale në të fol çka don, qaj budall që do me shku me ngu, 24 orë në ta ngon, nuk është problemi jem, s'mirrna unë me ata njerëz. Ama kur vje puna televizionit publik, që ato është, e nin atë shalën, da bala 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 bala, e nin atë farë lirimin, Çka me ni, veç emnin shqiptar që ka ai. E nin atë tjetrin mos vet. Pa na, po mendoni ju që krejt Kosova do të me ndryshu se ju dhet vet, ju udbashat që jeni që merrni pare prej Serbisë, na po deshka me ndryshu për hatër t'juj e me votu na kan doni ju. Jo, ma ashtu nuk shkon burrë. Ti e jep mendimin tënd. E ke dhënë mendimin tënd. Ama populli ta ka kallxu ku e ki venin. Venin jav ka kallxu që as zagar ju nuk jeni. Ju jeni asi qen langareca që ngoni për 75 euro në ditë, herë me një televizion, herë me i tjetër, herë me një, herë me një. Qështu ju, ju, ju ladrojnë juve për 75 euro në ditë. Edhe 70 nashta jav jap të partitë, a din se kur t'jav shkrujnë atë referatin çka keni me fol, besoj që një 20 euro t'i jep me gjithë atë farë letrën, se a ke po ju krejt njëjtë lexoni, krejt njëjtë folni. Njeri kur është me shkollë, edhe mi gjetë dy vetë që folin njëjtë është problem kur janë me shkollë. Me konë pa shkollë apet thot hajde se e ka, e ka një qato dhe po, po thot qato fjalët e atina. Ama jeni me shkollë, me fakulteta jeni jo, kishe. Që 5 vjet fjalët e njëjta. A besoj që kur ta lëshon televizorin çdo njeri e din çka ka me thon Lirimi, çka ka me thon Batoni, çka ka me thon Milaim Zeza, çka ka me thon Berati, hala pa e nis me fol, na një pjesë e madhe 90% e popullit e din çka ka me thon. Se janë fjalët përse që 5 vjet i përsëritin të njëjtën, të njëjtat skema, të njëjtat fjalë, gjithçka të njëjta e kanë. E prokuror do të do të më aktivizu pak. O o o o o prokuror, o mund ta me nërë me, me thonë, se s'po di shka me thonë burrë. Ç'doni me marrë në qafë një popull me, me, me këta njerëz të lonë 24 orë në televizor. Në del mërë në të hanë mot sa dën nëpër Facebooka, TikToka, është jetë e tina private, në të bashka dën. Ama jo në televizor shtetit, burrë. Nejse se ju lodha, po ju përshëndes, shihemi në videon tjetër.